I shlideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti së bashku me 10 aktivistë të kësaj lëvizje janë arrestuar të shtunën pasdite nga policia e Kosovës. Arrestimi i Kurtit erdhi pas një urdhër arresti që posedon policia, me njëherë pas përfundimit të manifestimit, i cili ishte organizuar nga opozita kundër Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe dhe Demarkacionit me Malin e Zi. Me përfundimin e këtij manifestimi, Albin Kurti i rrethuan nga aktivistë të shumtë, u nis drejt selisë së lëvizjes vetëvendosje. Me të arritur në Selia ju deklarua për media, duke falendëruar qytetarët të cilët kanë qenë pjesëmarrës në manifestim. Të nderuar gazetar, ju faleminderit shumë që ndoqët këtë manifestim madhështor, pra as Zajednica, as Demarkacioni nuk kalojnë. Ju faleminderit që na përcjellën edhe këtu drejt e zyra e vetëvendosjes, na tash kemi shumë punë për bërë. Por i me njëhershëm ishte reagimi policisë së Kosovës, të cilët me vetura e MV-n edhe me njësi speciale, rrethua në të gjitha anët selinë e vetëvendosjes. Kjo nxiti reagimin e disa aktivistëve dhe protestuesve duke kërkuar që të lirohet rruga, sepse sipas tyre rruga nuk është as e Isa Mustafës e as e Hashim Thaçit, por është e qytetarve. Aty pati edhe arrestime të shumta. Ne i bëjmë thirrje edhe policisë edhe prokurorisë mos më vë shërbim kësaj politike. Po nëse vijë shërbim kësaj politike, edhe nëse policia provon me armë, atëherë le ta dinë mirë se do të ballafaqohen me neve deri në fund. Na nuk e kemi ndërmend as model zu, sepse jemi rrugë drejt e as mundal derisa ndalet Zajednica. Por gjendja eskaloi në momentin kur njësia speciale theu zyret e vetëvendosjes, pasi këta të fundit i kishin mbyllur dyert për ta mbrojtur deputetin e kërkuar. E pas arrestimit të Kurtit me një komunikat për media ka dalë edhe policia e Kosovës. Sipas policisë janë arrestuar 87 persona, të cilët edhe janë dërguar në stacione policore. Mbajtja në paraburgim e deputetës Donika Kadaj Bujupi, si dhe arrestimi i sotëm i deputetit Albin Kurti, si dhe shumë aktivistëve të tjerë të lëvizjes vetëvendosje, brenda selisë së tyre, për partitë opozitare është i papranueshëm dhe nuk ndikon në qetësimin e situatës.